Jemi rikthyer të nderuar shikues në këtë studio të improvisuar ku ka shumë qytetarë dhe më shkas, pra është 25 vjetore i ditës së çlirimit, kam nderin edhe kënaqësinë që sot me të vërtetë një intervistë ekskluzive ta kemi Ilir Konushevcin e ri, nipin e heroit kombëtar Ilir Konushevci, edhe po i dëshiroj mirëseardhje. Mirësegjardhje Ilir. Mirësi gjitha. Faleminderit shumë, është një gjendje shumë e veçantë edhe për mua me të intervistu sot, po për gjithë Radio Televizionin e Kosovës, pasi që është hera e parë që jep intervist, edhe për atë të falenderojmë. Fillimisht na trego ndjenjën, që është me pasu emrin e heroit, dëshmorit të kombit Ilir Konushevci. Duke marë parasysh punën dhe përkushtimin e agjit tem, normal që është një krenari për mu, po jo vetëm për mu, po për gjithë familjen time dhe për këtë njerëzit që kam pas nderin me e njoft agjin tem. Shumë veta mund me thonë që bojnë për venin, po se e maj shtrejt që mundet mu jetë për adhejun tënë, është jeta. Edhe agja jem, Ilir Konushevci, si e ka po atë sen. Edhe gjithë që pej filimit, se u konë ndër më të parët që ka fillu rezistencën kundër okupusit serb. Mirë, Ilir, gjithmonë themi që jo vetëm jo, po edhe fëmijë dhe nipa të dëshmorëve marrin emrin, këtë rast ke marrë emrin e agjës tënë, është një përgjësi, apo jo, është edhe një krenari, si që tha dhe ti, po kush ta ka vënë emrin, si ka qenë historia e pastaj të, do thot, të trashëgohet emri i agjës tënë, që tashmë ti e bartë me krenari? Përgjësi, po se po. Unë e moja temër me shumë krenari dhe gjelëzi, po gjithë dhe primi jemi, dhe më mendu shumë herë, pare se më u realizu, për shkak që unë nuk është vetëm dhe primi jemi moj, për është dhe prim që i shkaktën mundet, ndoshta mi shkaktu dëm edhe agjit tem, gjithë që ma mirë mës me bo. Emrin, që është ka orë të kje histori, të ashtë që shumë kanë kanalëzu, prënë të mi, sa po e morën vesh që kam u lini djallë, onë në këtë rast, kam fillu me diskutu që shpjallon e emrin, nuk kanë cik emra. Po. Edhe kur kom lini dën, pa bo asë një lëj argumenti, që ka do të shoftë, vështë thanë, Ilir. Duhet mja vënë Ilir. Edhe u konë të gjithashtu dëshire gjyshës teme, normal. Edhe kur morëm vesh të ashtë gjyshja familjarët e mi që për i për të rije të emri Ilir Konushevci. Që është jashtë zakon shumë rëqetë të mi që ka njerë kërë këmë këta. U ka pas një gëzim të jashtë zakon shumë. Shumë një gëzim shumë të madhe dhe besoj që edhe sot kur përmendet, ju edhe si familje një një që jeni shumë modest dhe kjo ju bën edhe më special, duke ditë që tash keni emër edhe sot me kolegë edhe këtu kur erdhëm po atë kështu lavdata për sjelljen, edhe kjo të rëgën që edhe agja do të ishte krenar me ju. Qysh e ki edhe një agjë tjetër gazetar, po edhe baba juaj, Zotit Sajmiri, cili gjatë gjithë kohës jeni bashkë edhe besoj që shkonin rrugën e tamam të familjes. Mirë, do ndalimi pak te Iliri i ri, te ju. Ju keni studiu në Angli, për dalim pi pesej tash të rinjve që shkojnë, ka të ri që rinë atje dhe vinë t'i ke vendosë të këthej është ki studiu në një prej universiteteve më prestigjose në Angli. E vërtet, ka ndodhë para shumë vite, po kom pas një bursë të madhe, për shkak të arritshmërisë tjere, dhe kur kom shku në Londër, emri i fakultetu ka në Holt International Business School. Aty kam kalu rinin time të larë, 5-18 vjetëve të larë, e manalt, në një vend komplet ndryshe, me njerës komplet ndryshe, me kultura shumë të ndryshme nga një atje se u Londra një si një vend shumë internacional, me të ardhëm nga krejt bota, edhe kom pos kënajtësin me njoftë këta njerës, kom pos kënajtësin me njoftë arkitekturën, sistemin e një vendi shumë matë zhvilluar se sa Kosova, po obligimi jem, metët vendi jem, edhe qka do që mëj me po për vendit tem, e bëj. Mirë, qështë ka qenë eksperienca me kolegët e fakultetit? Ju ki të rëgu historinë,
në Angli në universitetin sa më këtë rëgu para prakisht, ka pas student nga Kolumbia, nga vendet e Evropës, nga Amerika Latine, që shka qenë eksperienca me ta? Shumica nuk e ka njoft në ere Kosovë, normal. Ka qenë një ndër të tyrat e mija për me promovu pak... Spiku, me promovu pak Kosovën, hajde me thirë, disa vinë, më takojnë. I pëlqen vendi normal, jam unu për të në, kështë që dhëtë mi pëlqen. Unë drejtimin e kom ekonomik, menajment dhe statistika, edhe kom post qasje me shumë njerës të lartë, shumë persona prestigjës, me i taku. Sukset shumë besoj? Shumë, sukset shumë. Po, që është interesant është që jo shumë njerëz e kanë njohë vendin, edhe gjithmonë një promovim të vendit u dosh me jep, me u dosh me ditë që për çka për shkoj, e kom mu zhvillu vetë si person, se kur e ki nonën e babën ofër, nuk është njejtë si kur nuk e ki heq ofër, je në një vend komplet huj, nuk një kërkush, gjithë qka që ashtë ndrën, jënë forcat e tua. Po mire, më ka rritë si individ, si person, më ka zhvillu ndoshtë edhe ma heret, sa shumica, gjithë që më ka e përparsin, njëtë, përgjësi. Mirë, qysh është vetën të ardhmen? Do të vazhdosh me profesionin tëndë, ki plane, besoj që përshkak edhe emrit, i takon këti emri me mëri shumë, apo jo? Që, une vazhdoj profesionin tëm normal, po, ardhme jeme është Kosova edhe detyra jeme është me i shërby Kosovës dhe jo mi gatshëm me i shërby një gjdo moment mundshëm, jo vetëm përshkak të moralit që e kom, po përshkak të familjës teme, të babët tem që e kom posë edhe ato luftar 56-ës, po edhe përshkak të para ardhës të tem, i lirëkon shqefësit, kur do që ka nevojë Kosova, mu më ka për mas. Mirë, kjo një deklarat të amam qysh edhe të ka i e thash përshkak edhe të familjes edhe të kaluarës. Po sot, Prishtina, shënë 25 vjetohën e liris, rrjedhimisht ndërlidhet edhe me do të thotë edhe me agjën tua i Lirë Konëshevci, cili është dëshmori gjithë kombit, po njëkësisht e Prishtinës. Na drego pak dëshirën këtu për Prishtinë, del, ti tash më je i ri, duket Prishtina mirë, i ki eksperiencat e mira, besoj i rritën këtë vend, dhe këtu i ki edhe kujtimet e fëmirisa, po jo? Po, është e vërtet, kështu e fest dita e qlirimit të Prishtinës, është një ditë shumë e rëndësishme. Se pas qlirimit u kriju zinxhiri i qlirimit krejt komunave tjera. Kështu që do të më mojtë në një pedestal shumë të lartë këtë ditë, edhe mos mu harru qka ka ndohë, sidomos nga rinia. Me ditë që kena pas luftë, me ditë që kena pas probleme, edhe më konë gatshëm për me kontribu për këtë vend, kur do që ka nevoj, kush do në shdojnë lej mënyre që mundën. Kosovën, pe ditës së qlirimit, e shë duke u zhvilluar, po ma nga dalë sa që dohet, se ku ka mujtë më konë nuk është. Kemi mangësi në edukim, kemi mangësi në shëndet, në aspektin shëndetësor, dhe po ashtu ato ekonomik. Do të me bo ma shumë, do të me mënu ma shumë, se gjogu që o derdë për këtë vend, ja kena hongë. Mirë, në fund një mesaj për krejt rritë, për krejt rritë, qysh duhet me kontribu si generata jote ti e i ri edhe besej shumë që një mesaj prej Lirë Konëshevë si të ri kishë me qenë këtë 25 vjetoshtu ta mam që ta përnbyllim me mision. Që une kom studiu jashtë, e kom po venet jashtë, edhe si venet nuk ka. E di që menuin që është ma mirë, po mundi me gjithë vjetën edhe këto. Gjithë ka ka sfida. Edhe Kosova nuk përjashtu që kam i po sfidat e veta. Po mundoni me dasht, jepi një zërë, mundi me gjithë në njërën, ku dhe që ka vullnet, ku dhe që ka vërë dëshirë, kam e po zgjidhje.
më kujtoje një historinë, mos e harroni. Se është shumë e rëndësishme, se që ajo historinë na bën më i parandalu të këqija që mujë më na ardhë ma vonë. Do të me mbrojt na vetën, po do të me mbrojt edhe atë dhe jonë. Faleminderit shumë, është një prej intervistave ma emocionuese që i kom bëhu vetë për këtë gjysëm karrierë, po thëmë kështu, edhe të falenderoj shumë, ke shumë gratësi. Për janë e para, po. Është e para, po konsideru mu bu si o gjatë jetër artoni gazetarë, kështu që për ato mësë i gjdorë, së ndoshta mundësh me gjithë vetën edhe këtu. Faleminderit Ilir, faleminderit shumë, faleminderit. Të ndëruar shikues, ishim me Ilir Konushev Ceneri, tash besoj që po më thët e Gjafatmir që duhet qëmë kom, edhe kështu po quëm, edhe po e presi medianën, duke që më ra dhe mikrofoni, ose kjo marveshja, po e përfundojmë kështu, po e lëm Ilirin mes, kështu që ta përfundojmë emisionin zbashku.